Tro.nditi me rrëfimin gjatë një dokumentari e pëson keq miliarderi, Çfarë dreqin bëra? Miliarderi Robert Durst, i cili ishte subjekti një dokumentari të HBO për krimet e pasbuluara shpallur fajtor për vrasjen e mikeshës së tij më të mirë, Suzanne Berman. Ai dyshohet se e vrau zonjën Berman në vitin 2000 për ta ndalur atë që të fliste për zhdukjen e gruas së tij. Viktima u gjetë e vrarë me armë zjarri në kokë në banesën e saj në Beverly Hills. Në serinë e fundit të dokumentarit, ai dëgjohet të mërmëris me vete: "Çfarë dreqin bëra? Sigurisht që i vrava të gjitha." Menjëherë ai është arrestuar pas kësaj dëshmie dhe u akuzua për vrasjen e zonjës Berman. Trupi i gjykues ju paraqit si provë dhe deklarata në dokumentar. Prokurorët e quajtën 78-vjeçarin një psikopat narcist dhe me shumë mundësi ai do të desë në burg për këtë krim të rëndë.